Speciale Editas. Përshëndetje të nderuar ndjekës të Radio Sinxhallia, ndodhemi në Katedralen Ngjallje e Krishtit këtu në Tiranë, në të dielën e 4 të Lukaj. Në këtë të diel, Kisha jonë ortodokse në mbar botën kremton kujtimin e etërve të Sinodit të 7 Ekumenik. Sinodi i 7 Ekumenik u zhvillua për gjatë datës 23 shtator dhe në 13 tetor të vitit 787. Por ajo, çfar u vendos në këtë sinod dëshenjt të nderuar ndjekës dhe dëgjues të Radio Sinxhallia, u theksua pikërisht jo vetëm nderimi i ikonave të shenjta, por thellë dhe realiteti i mëshirimit të birit të Perëndisë. Njëkohësisht, në këtë sinod u vendos dhe shfaqja e ikonave, pra vendosja e ikonave të shenjta, sikurse dhe shenja e kryqit, kudo që të ishte e mundur. Dhe kjo të bëhet për të vetmet arsye që të gjithë besimtarët dhe njerëzit në përballjen e ikonave të merrnin hir dhe të shfaqeshin përgjatë ikonës së shenjtë, duke ndjekur shembullin e vetë shenjtorit i cili paraqitej në ikonën e shenjtë, si ashtu si kundër të Isu Krishtit apo dhe Shërmarisë. Liturgjia hynore në Katedralen Ngjallja e Krishtit këtu në Tiranë në të dielën e sotme, pra të 4 të Lukajit, u kryesua nga Mitropoliti Amantjas, im Zot Natanaili, në bashkëmeshtri me klerik të tjerë në praninë e shumë besimtarve të krishterë ortodoks, të cilët të morën pjesë në adhurimin hynor në të dielën e sotme. O Zot, o Zot, kërshirë prekieli, edhe shiko dhe vizito dhe regulo, këtë vreshtën dhe sile në kampjelu, dora jo të diathë. Tingujt e muzikës bizantine të ndëruar ndjekës dhe besimtar janë pikërisht për cilja me mirë e tropareve të ditës në zemrat e të gjithë besimtarve për të marë pjesë në adhurimin hynor. Në vazhdim, le të ndjekim pjesë shkëputur gjatë shërbesës së mëngjesorës psalur nga kori bizantin Shën Joan Kukuzeli në Katedralen Ngjallja e Krishtit këtu në Tiranë. Njëkohësisht, shërbesa liturgjisë hynore shoqërohet edhe nga një kor tjetër i cili është miks ai Katedrales Ngjallja e Krishtit këtu në Tiranë. Yeah.
merită tu ai pe zore, de merită spirtii cei, zore iorocului ne doctrina pe, el simbol fială par, necuptită felă, proclamuat pre tribuna me, de pregitișa me, tradita me, ele cui te stară te dogma me, soti eu aș faci, ca șeli de năbote eu dărgoi, cu alăcit mi besnică me, de să ne șei toră me. Lilini rezi, o șenară de timp, a ta ce bănă Aleluia.
Sei sentia per andia il de dreito e melavdi, ati te birite de spirite se, danie per gerine ietu te ietu me. Dilën e 4 të Lukajit të nderuar ndjekës të Radio Sinxhallja dhe besimtar të Krishtit Ortodox, kisha jonë ortodokse nëpërmjet ungjillit të ditës, na cilëson mjaft qartë nëpërmjet parabolisë mbjelljen e farës. Por ajo çka do të thotë kjo paraboli është pikërisht fjala e Zotit në zemrat e të gjithë besimtarve, e cila duhet të jetë aq e fortë sa besimi ynë duhet t'jap fryte me shumë durim. Pikërisht të nderuar ndjekës, ishte epitropi arkihieratikat Alex Noni, i cili foli rreth mesazhit të ungjillit të ditës së sotme këtu në katedralen Ngjallja e Krishtit në Tiranë. Hirësi, vëllezër dhe motra më Krishtin, për mua është një nga parabolitë më të bukura në gjithë ungjillin. Tregohet për mbjellësin. Një bujk shkoi për të mbjell arën e tij dhe ndërsa po hidhte farën, fara të ra në lloje të ndryshme toke. Një pjesë e farës rabuz rrugës dhe u shkel nga udhëtarët, toka ishte e fortë dhe farat nuk mund të depërtonin atë. Pjesa tjetër ra në gurishte dhe me që toka nuk ishte e thellë dhe nuk ishte lagështirë, ajo mbiu, por u tha më njëherë. Një sasi tjetër ra në ferra e driza, farat u rritën, por ferrat jazun frymën bimës vogël dhe ajo u tha. Pjesa e mbetur ra në tokë të mirë, të butë dhe pjellore. Fara këtu u rrit dhe rrenjët u futën thellë në tokë, u bë e fortë dhe dha fruta 100 fish. Pasi Zoti Krisht tregoi këtë paraboli, ai thirri: "Kush ka vesh për të dëgjuar, le të dëgjojë." Pikërisht kjo thirrje përbën dhe mesajin kryesor të ungjillit të sotëm. Si ta kuptojmë këtë? A kemi ne vesh për të dëgjuar? Popullin e Jeruzalemit e paralajmëroi profeti Isaia 750 vjet para Krishtit, duke thënë: do të dëgjoni, por s'do të kuptoni, do të shikoni, por s'do të shihni, sepse zemra e këtij populli është e mpirë, që të mos shohë me sy, të mos dëgjoj me vesh, të mos kuptoj me zemër, dhe të mos kthehen tek unë për t'i shëruar. Ky është dhe qëllimi pse Zoti Krisht ju fliste njerëzve me shëmbulltyra ose paraboli. Nëse do të ta shikojmë me vëmendje parabolinë e sotme, do të dallojmë tre elemente: mbjellësi, fara dhe toka. Mbjellësi simbolizon Perëndin, vet Krishtin, i cili me anë të predikimeve të tij mbolli farën e besimit në zemrat e njerëzve. Parabolia tregon që bujku pra mbjellësi doli në arë për të mbjell dhe hori hodhi farën. Pra elementi dytë është fara që simbolizon fjalën e Perëndis. Zoti e krahason fjalën me farën, sepse ashtu si fara ka brenda fuqi jete, edhe fjala e Zotit ka fuqi jete të përhershme. Ashtu si fara që po nuk u mboll, nuk jep frut, ashtu dhe fjala e Zotit, po nuk u dëgjua dhe u mboll në zemrën e njeriut, ajo nuk jep fryte. Nga ana tjetër, jo më kot fjala e Perëndis është e lidhur me këtë simbol, për të treguar se diçka që mbillet për të dhënë fruta, do një mundim dhe punë të madhe. Ne të gjithë e njohim përvojën e bujkut, se sa mund do për të mbjell, për të ujitur, për prashitur dhe korur diçka. Çdo gjë e mirë në këtë botë ndërtohet me mund dhe djers. Elementi i tretë i parabolisë është toka, e cila përbën dhe pjesën më kryesore për neve, që simbolizon njerëzit. Këtu dua të qëndroj dhe të analizojmë me imtësi, sepse është pjesa që varet nga ne, është ajo çfarë kërkon nga ne Perëndia
si jemi për momentin, por dhe si duhet të jemi në të vërtet. Ungjilli sotëm na mëson të shohim me kujdes jetën tonë dhe të shqyrtojmë me kujdes nëse toka e jetës sonë, që është zemra jonë, është e kultivuar dhe përgatitur mirë për të dëgjuar fjalën e Perëndis, për ta pranuar atë në jetën tonë dhe për ta lejuar të jap fryte. Kjo paravoli u drejtohet më tepër atyre që vijnë në kishë, atyre që kanë mundësi të dëgjojnë fjalën, sepse ata që nuk kanë patur mundësi që ta dëgjojnë fjalën, për ta fjala për ta është mbjell akoma. Tek ne fara është mbjell që me pagëzimin tonë, dhe pikërisht këtu fillon udhëtimi shpirtëror drejt mbretërisë së Perëndis. E dim që ky udhëtim është një gare gjatë, maraton do të thosha, luma e njëri që e përmbyll me sukses. Në pagëzimin tonë ne kemi marrë nga shpirti të rëshenjtë fryte si dashuri, gëzim, paqe, zemërgjërsi, ëmbëlsi, mirësi, besim, butësi dhe vetë përmbajtje. Por pyetja është se, çfar kemi bërë me këto fryte? A i kemi shumë fishuar dhe a i kemi ndarë me të tjerët? Në gjyqin e fundit, ne do të testohemi si nga cilësia, por edhe nga sasia e fryteve që kemi dhënë. Në paravoli Krishtin na jep 4 lloj tokash: tokë e fortë, tokë me gurishte, tokë e infektuar me driza e ferra dhe 4 tokë e mirë. Kur bujku hodhi farën, disa ranë anës rrugës në tokë të fortë. Pikërisht kjo tokë e fortë përfaqëson ata njerëz që e dëgjojnë fjalën, por pastaj vjen djalli dhe u amer fjalën nga zemra e tyre që ata të mos besojnë. Zemra e këtyre njerëzve është një zemër e mbyllur, e ngurtë, një zemër që mendon se i di të gjitha, një zemër mos përfillëse, një zemër e mbushur me krenari dhe egoizëm. Të gjithë ne kemi pak ngurtësi në zemër, sepse të gjithë kemi pak krenari të fshehur në veten tonë. Kategoria dytë e tokës është toka me gurishte. Dhe fara që ra në këtë tokë mbiu, por rënjët e saj nuk shkuan thellë dhe ajo thahet. Kjo tokë përfaqëson shumë të krishterë, të cilët e pranojnë Krishtin me gëzim, besojnë për një farë kohë, por në momentin e sprovës tërhiqen. E nisin garën, por e lënë atë përgjysëm. Kategoria e tretë e tokës, toka e infektuar me driza dhe me ferra. Kjo tokë përfaqëson ata njerëz që e dëgjuan fjalën, por gjatë rrugës u azën frymën shqetësimet, lakmit, pasurit dhe knajsit e kësa jete dhe nuk arrin të piqen. Këta njerëz bëjnë një nisje premtuese në jetën tonë si të krishterë. Kemi shumë barëra të këqia që i zën vendin Krishti. Shoqëria jonë është e mbushur me shumë gjëra që na zën kohën, si televizori, celulari, kafenet, muzika, futbolli e të tjera. Disa nga këto nuk janë të këqia në vetë vete, me gjithë ato, ato mund t'i zën vendin Krishtit, në qoftë se ka ndonjë gjë në jetën tonë që na zë shumë kohë, sa që nuk mund të kalojmë kohë me Perëndin, atëherë këto gjëra janë barëra të këqia në jetën tonë, ne duhet t'i shkulim dhe t'i hedhim tutje. Së fundi, pjesa e farës që ra në tokë të mirë, e cila përbën dhe kategorinë e 4 të njerëzve, që si e dëgjuan fjalën e ruajnë në zemër dhe përpiqen të japin fryte. Kjo tokë paraqet besimtarët e vërtet, zemrat e të cilve e pranojnë fjalën e Perëndis janë të ndershme dhe të mira. Si të bëhemi në tokë që jep fryte? Kjo arrihet jo vetëm duke pranuar fjalën e Perëndis, por duke u përpjekur që të kemi një jetë shpirtërore të vërtet. Si fillim, të përpiqemi të përcaktojmë se çfarë tokë jemi, gjithë se cili prej nesh. Jemi tokë e fortë, tokë e cekët, tokë me ferrë, apo tokë e mirë? Në qoftë se do të tregohemi të ndershëm, me veten tonë duhet të pranojmë që kemi pjesë brenda nesh prej se cilës tokë. Prandaj dhe ungjilli i sotëm na kujtojnë që të shikojmë me kujdes veten tonë,
Nëse jemi pak tokë fort, le të zbutemi. Nëse jemi tokë e cekët, le të thellohemi. Dhe nëse jemi dhe kemi barra të këqija e gjemba, të mos dëshpërohemi, por të shkulim. Kështu zemra tona do të bëjë një tokë që e pranon fjalën e Perëndisë dhe jep fryte 100 fish. Krishti e përfundon ungjillin duke thënë: "Ata që kanë vesh për të dëgjuar, le të dëgjojnë." Pra ai na paralajmëron që të gjithë të hapim zemrat tona, ashtu si edhe veshët tan, dhe të dëgjojmë e të kuptojmë fjalën e Zotit dhe të lejojmë mesazhin e tij të ndryshoj jetën tonë. Mbjellësi i mirë i Farës vjen shpesh në tokën e shpirtit tonë për të na besuar farën e ti shumë të vyer. Le t'i ofrojmë atij tokë të mirë. Amin. E në përfundim të liturgjisë hynore, Mitropoliti Amantias i Mzot Natanaili përdëshoi të gjithë besimtarët. Gjithashtu të nderuar ndjekës, do të shkojmë dhe poshtë në salën e rinis, ku zhvillohet aktivitetet rinore çdo të diel pas liturgjisë, pasi në të ditën e sotme, në ditën botërore të ushqimit, Rini Ortodokse ka marrë dhe një iniciativë për ndihmën e disa familjeve në nevojë. Le t'i lutemi Zoti. Mëshiro Zot. Bekime dhe mëshire e Zotit ardhë për një mëshire e disin orden e rindasin. Gjithne tani e për kërin e jetë të jetëve. Lavdime të përëndis për së gjonë, lavdime të Lavdiatit e mirit dhe shpilit dhe shenë tani e për erën jetë jetë vaminë. Mëshirozot, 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 me kokën e Zot i shejtë. A i ke unë gjallë për sëpte, kur ishë Kristi për endia në vërtetë, vetër me ti, me të në nëshatit e pacinuar, e lindë dhe këtë më mërgjën e marinë, dhe për kënë e kërë këtë ashtuar dhe shpare, shme për të për kënë e kërë për të për të patur, dhe rrujë e për pesotin, dhe rrujë e për Të nderuar ndjekës të Radios Ngjallja, ndodhemi në ambientet e rinisë ortodokse, pikërisht këtu në Katedralen Ngjallja e Krishtit në Tiranë. Sikur se kemi këtheksuar edhe për këtë vit, kanë filluar aktivitetet rinore të kishës ortodokse. Gjithashtu, ajo që mbetet për të theksuar është se këto aktivitetet rinore nuk janë thjesht për rinin ortodokse mësimet e krishtera, por janë dhe veprat që ne duhet të cilësojmë. Dhe pikërisht, veprat janë nga më të ndryshme, duke nërmarë iniciativa të ndryshme sociale për njerëzit në nevojë. Ajo që e theksojmë këtë gjë të nderuar ndjekës të Radios Ngjallja është sepse në ditën e sotme është edhe dita botërore e ushqimit dhe një nga iniciativat që Rinia Ortodokse ka nërmarë këto ditë ka qënë dhe pikërisht mbledhja e disa ushqimeve për familjet e nevojë. Këtu pranë kemi dhe një nga pjestarët e Rinisë, zonjën Irini, e cila është edhe dietologe në spitalin Salus, edhe pse me angazhimet e saj të mëdha gjatë javës, ajo i përkushtohet dhe pjesës së komunitetit ortodoks dhe rinisë e cila lidhet gjatë aktivitetit pas liturgjisë synore. Irini, cila ishte qëllimi i kësaj iniciative pikërisht sidomos në ditën e sotme? Atëherë ju faleminderit për ftesën. Me rastin e ditës botërore të ushqimit, World Food Day, morëm nismën së bashku me Rinin Ortodokse që ndihmojnë sa më shumë familje të varfra me ushqimet bazë të shportës për të ndihmuar kështu sadopak familjet në nevojë që janë të shumta këtu në Shqipëri, që në këtë mënyrë ne të përballojmë keq ushqyerjen, mos ngrënje në shumë raste dhe të ndikojmë pozitivisht në shëndetin dhe mirëqenien e gjithë njerëzve në popullatën shqiptare.
Pra, kemi të bëjmë me familjet të cilat kanë rezultuar pikrisht, të cilat kanë nevojë realisht për ushqimin bazë të themi, jo për atë që mund të themi të vetë kënaqësisë së ushqimit, por bëhet fjalë për ushqimin bazë që ka familje vërtet në nevojë dhe për atë ushqim ditor si mund të ta theksojmë. Me këtë iniciativë, si ka qenë thirrja ose eksperiencia e njerëzve që ju keni ftuar për të ndihmuar në këtë lloj iniciative, pra në këtë lloj ndihmëse për këto familje? Atëherë, duke parë edhe në rastin klinik, shumë fëmijë të keq ushqyer dhe me sëmundjet nga më të ndryshmet, atëherë së bashku me Rinin Ortodokse morëm këtë iniciativë që të ndihmojmë sa më shumë fëmijë dhe familje të varfra. Ishte piksynimi që të arrinim sa do pak të mbulonim nevojat e tyre me ushqimet bazë që për shumë njerëz të tjerë mund të duket gjeluksi, por për shumë familje është diçka që ka shumë vlera në jetën e tyre të përditshme. Po vetë nga familjarët që ju keni vlerësuar që kanë vërtet ndihmë, si janë shprehur ata në këtë ndihmesë që ju keni bërë? Pra për familjet që kanë nevojë dhe si ju ka ardhur kjo të themi ky mesazh nga ana juaj që ne po ju ndihmojmë me diçka të tillë që ju vërtet keni nevojë? Atëherë gjej rastin të falenderoj që kësaj nisme ju bashkuan shumë njerëz. Dhe me të vërtet për herë të parë që mora këtë nismë këtu në Shqipëri, do të desha të falenderoja të gjithë donatorët, të gjithë stafin e spitalit Salus, që me të vërtet dha ndihmës shumë të madhe dhe gjithashtu të gjithë donatorët, qoftë jashtë Shqipërisë, qoftë brenda Shqipërisë, që e përballuan me sukses këtë nismë humanitare për të gjithë njerëzit në nevojë. Pra këtu japim sepse dëgjova që pjesë në këtë lloj iniciative kanë marrë dhe njerëz, domethënë të cilët janë të themi jo brenda pjesë e Rinisë Ortodokse, por që janë edhe pse janë jashtë këtij komuniteti, ata kanë ofruar ndihmesën e tyre. Po. Kjo fal edhe iniciativës të gjithë Rinisë, po dhe iniciativës suaj. Po. Kjo do të thotë që nuk kemi thjesht ndihmesë nga personat që janë pjesë e komunitetit, por dhe njerëz të cilët vendosin shpirtin e tyre dhe të themi ndihmesën e tyre për këta njerëz. Një falënderim shumë të veçantë për njerëzit, për të gjithë shqiptarët që jeton jashtë kufijve të Shqipërisë, të cilët e përqafuan këtë nismë dhe dua të shpreh mirënjohjen për solidarizimin, dua të shpreh respektin për të gjithë këta njerëz që me të vërtet dhanë kontributin e tyre sa do të vogël, por që dha një sukses të paparë në këto familjet në nevojë. Këtu Gjerasin të përmend dhe atë fjalën që kryepiskopi Anastasia tekson gjithmonë, domethënë që thatë edhe ju sa më të vogël, domethënë edhe pse është e vogël kontributi, por sikur nga pak të gjithë në fund fare bëhet shumë kjo nga pak. Është shumë e vërtet. Me shembullin e mirë që mund të japim çdo ditë, duhet të dalim jashtë mendimeve gjykuese që mund të na shprehin njerëzit e tjerë, pasi duhet të shikojmë në fund të fundit nevojat e familjeve shqiptare. Duhet jemi aty ku vërtet është e nevojshme çdo qese me ushqimet bazë për të ndihmuar sado pak këto familje që me të vërtet e kanë të nevojshme. Ju falenderoj që më ftuat, ju falenderoj për gjithçka që ndihmuat, dhuruat nga zemra tuaja dhe pavarësisht se jetojmë në kushte shumë të vështira ekonomike post-Covid, me të vërtet ndihmesa ka qenë shumë e madhe dhe ju falenderoj dhe ju shpreh respektin që në ditën e vazhdim, në periudhat të vështira, duhet jemi të gjithë të bashkuar dhe të japim sadopak ndihmën e vogël ekonomike ose duke dhuruar ushqime dhe të ndihmojmë sa më shumë njerëz. Ky është qëllimi dhe ju faleminderit. Faleminderit Irini për këtë mesazh që besoj është përcjell tek të gjithë ndjekësit e Radios Ngjallja, por dhe më tej, dhe ju uroj suksese dhe sa më shumë iniciativa dhe me krah të lehta, si të themi, me bekimin e Zotit. Ju faleminderit juve për ftesën. Faleminderit ju. Pra të nderuar ndjekës të Radios Ngjallja, ky ishte edhe speciale ditës me mua Diakon Kriston, në të dielën e etërve të sinodit të 7 ekumenik këtu në katedralen Ngjallja e Krishtit në Tiranë. Miru takofshim në specialin e radhës.